Aid Elkarni. Falenderoj ziliqartë tu. Hakmarrjet dhe përndjekjet vdesin me ignorim dhe neglizhencë. Nëse je sprovuar me ziliqar, mandjetrash që të godasin dhe ndotin punë të tua, ignoroj kritikat e tyre dhe mos shpreh kujdes për ta, as interesim e as integrim. Kështu do të vdesin lomotitjet e tyre dhe do të harrohen kritikat e tyre sepse për ty prioritet duhet jetë biografia jote e bukur dhe punët e tua të suksesshme. Ndërsa replikimi është vlerësim për rëndësinë e tyre dhe të fjalëve të tyre. Kjo është ajo që ata realisht dëshirojnë. Ti me këtë i ke ngritur ata, u ke dhënë vlerë dhe peshë, kurse fjalëve të tyre korrektësi. Mos e hum kohën tënde duke ndjekur fjalët që janë thënë për ty, por perfeksiono prodhimin tënd. Shkëlqe kreativitetin tënd, sepse kjo do t'i zaptoj gojët e ziliqarëve. Sa gjuhë të bukur kanë të suksesshmit. Sa i fuqishëm është zëri i shpikëzve, por pa zhurmë, pa ofendime, pa fyerje, pa sharje. Tek njerëzit e suksesshëm nuk ka një minutë në dispozicion që ta tretin në replikë ndaj koktrashëve.